Mbrëma shikues të ndëruar, mirë se u takuam në autoshkollën ton Autokalemi. Pra si çdo javë mundohem t'ju argëtojmë me mysafir të ndryshëm dhe skeqe humoristike. Përshëndetje shikues të ndëruar. Tash me prezencën e Kaltrinës, mua sigurisht u mbjem me fol pak më pak. Edhe meshkujt nuk ju ka hije llafet, mohabetet janë për femna. Moshlit i takon me kop kozmen, me shku me nxjerr gurën mal, me kop sakitën me shku me prej drun mal, tër furkin me jekple. Për laf janë femra vlo. Kalem, që për të mërmanja, jam a bukur për duke mëson të ajoven e kalume? Si që dëherë për duke shumë bukur. Bile, bashku kujtova një ditë, thash, mësi të shku në far kursi për bukurin e sen. Po, jam ka në kursin anglishtës. Edhe për rika mirë gjuha angleze për ftyre, rep. Rasisht, rruju se në kitë bukuri, djem të ngusin të cakatojnë rrugës. Besa vez, bashmire kise, buku shem për në këshyrin djemët. Rujo, qërë që të mus në ideal, numërin telefonit teme ki, shlirë, shlyje. O, s'kam nevoj bashkë për kërkan hetë se bashkë po gëzona kërë për në këshyrin. E di, ka gjevë, kona femnat mi mus djemë në rrugë edhe bëhon kështës për të ha, a ti bënja sukur pullat. A ke ishko një pullë, dhe kështë pas një kënjumësi, edhe u kujtu tha pulla me ikë, e hupi shoncen, me najtë. Thojnë, këka halet, tu ku tu qka me bon, tha pulla, po bona kështë parzona. Edhe ti kur të tashesh në idealt bukur, bono kështë parzosh. Po ki qafti me konë kënës, po? Jo, se pritaj mu quherat me kënu. Hajtë se kënën me da për ty, edhe ti masi për pritaj mu quherat, në ashtan e kushi rejti tanë që aty, që atë herat ku për edinti, besa qka për mdo kërsa diqka inteligent edhe bukur shtosagji. Zara me thonë, thë edhe së. Shto sa gji, unë e inteligentin po gjithmonë, po i shkollum ju. A banë me të abon i pytje inteligente? Hysh në ka problem, vetëm urnoni. Sa dit i ka java? Tetë. Të na në katon tetë i ka. Mirë, po përgjigje pak ma te përse duhet. Po normal që këtë në televizion edhe në montaj do të me full ma shumë, se me prej mujmë me shtu nuk mujmë. Edhe në kam që shtu një farë dite, më sheft të ditë, një ditë jove se kam më sheft, shefit nuk i kalzoj, e marë përshem vetit, jalon. O, kalem që disë pja kalzoj në ajsë policisë,
se shkojnë Athena në banka, në sana dhe bojnë apara. E kam edhe ditë tjetër, po s'po ta kalzoj. Hajtë përkazo ma por, zotan. Le telefonin hapun e thras bashkëqadit mustanin. Po bashkëqadit në ashtamë me konë në zonë. Jo, jo, në zonë sa dit, a dit nuk e dhe kërkosh, a dit e kam vish me nëzo femna, me bo qëllë. Trak edhe u kry puna. Shikus të ndëruar, sot e kemi një mustafir special. E kom ftu veç për qef se kam shumë haver, aja është nga peja Prishtina se kohat Bukurushi. E kam shumë shok, para kamerave shumë serios, mas kamerave bën shumë atmosferë. Pra, eftojmë në skin ona Mehmetaj, haverin tëmë. Shë janë isë me më lavdu ti, thujnë që e kam bo pra pas skinin të isin. Përshënditja ona, mirë se lajrë. Mirë mama, mirë se gjitha. Farim deri që përgjigje ftesës tonë, ona se... Sko, për se t'lutëm. A, kur unë drove ka shpejt? Që aty me një qoshe pëse? Sko një ishë. Me një qoshe që aty pëse? Tash. Am pa unaj kusha? Jo, përveç me e se ka po kërkush, se zakonisht të një marak me kjirë për birat qecit. Jo, në. Parim deri që përgjigje skenës, se ne kezë bukuru skenës, skenës, ftesës, ne kezë bukuru skenën. Pa, falim deri që ju përgjigje ftesës tonë, se Marova s'pëm rrihet vetë. Ani, hajde, ta shtime averin këto. E kam sot teftuar një mësafer special, shpesher e shone për diskoteka në Zvicër, po me të prezentuone të të na jesë mongit në ndishka. Me dulin këm po të kënu, a ka në mundësi një prezentim dë vogël. A të përndo mikrofoni, a që ato a tjetër. Që kjo tjetëri? Në shumë të ki, një prezentim dë vogël, mundësish rrënjë që ka dush, shtë që ka dush, e hanë publiku. Po, unë jam Nesa Omaj, prej Prizrenit, edhe kam ardhë këto zbashko të prezentojmë këngë të tona të bukra shqiptare. Bravo. Emrën bi emrën? Unë që me Arlen Bytyqi, vinë nga Ferizaj. Të ljumë, shimë gishtat, mirë pilushe, bravo. Ti s'po të njohëm. E kushe unë. Ona Mehmetaj, ju e dini se ka konkurua dhe në politikë. Ka qenë komandant në ish ushtrinë shlimtarët Kosovës. Po, se o zara me thonë. Ka qenë bashkë në luftë me Kadri Veselin, Hashim Thaqin, Ramush Haradinin, komendant matë fort Harreja që ka posë, e meritën me aqit votën, e meritën me konë dhe atje ku janë ata kolekte anës. Ona... Ona... E qenë ushtri? Po, kam qenë pjesë ushtri. E meritën, besë që thujnë që ka posë brigadën matë modhe në luftë së kjo, as Hashimi, as Ramush, as kërkur se ka posë. Vërtet. Qëfar arme ke përdojrë gjatë luftës? Se e konështarë. Armat që e këmë përdojnë mas shumë të ju në kohën topat, pra me ndote me qëfar tempo po më gjojtë. Topat ta që ka përdojnë mirë, edhe s'ka lënë tank pa kallë të Serbisë. Një tank e keni në të shtinë stolë, është për muzej. Që dënë, shkojmë jashtin flakën, a petë për kanë gjerojë, së është për në vynë. Ona Mehmetaj e ka kallë vetë. Ti shekonë ushtore, unë i pare isha arë dhe isha vesh ushtarë. Edhe pasha zotin qysh të më kështë thonë. Pëzeqe për tuke. Ngoj, ngoj. Ngoj, ngoj. Pasha zotin në kom, kom. Dej në lëqë isha fundë dhere këto. Edhe këshin ngushtri, ja? Po, ta punës mos me ngu. Gjatë të soj për udhe, kërë e ka ushtarë. A ka mundësime në aspiku. Sfar uniforme ke posë? Na e dim që e konë dhe mes. Edhe a e konë me sisi uniforme. Sfar uniforme ke posë gjatë luftës? Uniformen e kom posë të misit. Po e që në këmë pas të shtarët, mos ma kujtatë për i u, se për i u dhe pështirë ka qenë. Valla keni hjekë. Keni hjekë. Koko keni hjekë. Që ato nëzë, dishka shka pema në gjeshtë? Më kam jetë në gjeshtë si shajve të roni. Ua, e lone po dëfë kam e njitë një nëzë, s'ma kanë dha ato letrat, se ju kanë bo shumë që tashti kanë morë atësi dokument për veteranë. Po, në basë ufti, e ndalë begi, da. Po, ty, e paske u ushtore, thojnë, a kënë rep s'kanë shupë e heqë. A ke shkep grushta në shkullë, kërë e kënë shkullë fillore në herë, a e rej në herë më në i femën? Au, këmë këtheve. Po, ju më rej. Bile, mas e përfundu matë rundin, si më në thëmë, ajo qaj ke për plagë që i mërë, edhe për flakët që veqë që shkollen, edhe une qaj isha për thunin që më shtë thujë. Po, mirë është. Po, te me grësht kësil. Ma mirë mi posë në qeveri që si femnat bukra, që të një votën o popull. Kjo vlo
edhe nëse vjedhin femnat, me pas shumë femna, nëse vjedhin, me vjedh po vjedhin edhe mashkut. Bile krime zbojnë, tos partitë më zveti smyti njerëz. Ja, to nëse rrehen, femnat rrehen ma bot, rrehen për flok, i thejnë, thejt, po i dolin, apet thejt. Po, pra. Valoj ma mirë me posë femna në parlament. Qaj është një ndërve ti tjera që femna du të mija për parësi, se s'kanë diçka tjetër, përveç që mi përdorë shto jo të i tjo flotë. Po, ata në morin parasysh tjo është të ma shumë, dhe këshërë bë shfarë, dhe shfarë dalimi kokja me Kadri Veselin, me Adem Grabovsin, me këtë, që shoko kë, Isa Mustafën. Lutfia Zirën e tjere. Lutfia pak frëngjon. E kështë një vahë luta. Ka që trup dë bukur, ka që pomje dë bukur, me posë femën, a disë femën tako lakmi. Për ditë të thirë, o, apo më merë në spët, apo më merë në spët. Pse na mos me të pona për spëtë, pëse s'ke morë pjesë në spëtë? Jo, s'ke morë pjesë në asë një spëtë, ftesa këm pasë, që t'jem pjesë e spoteve, videoklipeve t'ashtë. Mirë pas kom prënu që imajin tem me shfaqne për spote, gjona tjera kom pretendu ose kom mendu që ma heret me, dhe më tonë imajin tem t'arruj për vete dhe që falos diqka, për gjërat e mija, për vlerat e mija. Jo t'jem reklame dikuj tjetër. Nëse unë e anisi me knu në kongrep, për hotër tem, hajde se valo, hojës di me knu. Bile, kongën më ngojë nëse më këqyrin hotër jëtë. Ato e di sigurët. Për ty po, sigurët. Derit. Edhe veç për muarë ekstra këtë, thash, ona a jetë o najtë, thash jam të netë, po gjëj ku, thash se dishka nuk po rrihet vetë këtë në emision. E thash në të nëjba atmosferë. Për e me adin me bo atmosferë, ona. Braba kamera. Braba kamera, për por arrinë serios se duhet politikonja me ne qështu. Po vrejë në mësume më po atë qështet edhe t'ashti për reflektej si mendje ma dhe qa po dione, po du sot ose santi jem këto për mjohek atë bindje që nuk jem qashtu qështu për reflektej, dhe të më shojnë pak më ndryshe, shfalosi diqka prej karierës për gjonave mija që qësht jem edhe njetën e përdeshme jo veç në kamera, para kamera. Qështu kur qënë t'ja krisëm të mos sota e slika, e slika të borë këtë e shpinjes ki mu që ditë vetë. Zakonisht, dikush ja qilë, ondrat feminore ka njerës, dikush ja qilën, në tardhme në mirë thash, dikush ja qilë heqë, këjnë të kundër tënë, a ke posë nëjë ondrë feminore ti? Uff, ondrë e me si kur fmi, ata thëmë dëvërtetën. Dëvërtetën. Hajde, dëvërtetën, për shpallusë këto. Andra jeme, unë t'u i po këto serialet edhe filmat edhe kum po që shërptorët e kanë një uniform shumë të mirë, edhe kum lak mu që është si fmi, mu do këqa shtaden, me jetë zbukur, drejt, më shërby, edhe kum tonë mami, mami, unë kur të rritë na du mu bo shërptore. Po kjo pak për ndërlidhe të ashti, kum e ndu që është nëjë profesion, respekt për ata që e bojnë atë punë, mirë po kum e ndu që është nëjë profesion, baje gje avden që duhet për kushteme, shkolleme, gjona tjera. Po tash për ndërlidhe me politiken, ma në fond, që veqë përcaktova për drejtimin ta, për ndërlidhe me politiken se normalisht ka pibjene edhe si në shërbim popullet, që është të i bjene diqka. Apo së tërë foto nundën në Facebook? Sa? A di që me bëmë të po në nuda, me bëmë të po nuda, a di shka të bëj? Qka, bre? Vizatëj, se gjenojt piktur jam e profesion. Kërgjët i të? O, të kësha posë trupin e kësojnë. O, vishë desh isha shetit në për asfalt. Të kësha lo një ranë për rejthit, e në fushko su, e në veternik atje. E, së këshin lo më shku që ka shlak, në lë pak. Plus, kësha për në në shtak si babaki, si kë si këtë misat, si këtë këngëtarët, a ngërë muzikë në banja gjatë pastrimit. Vala po, bile e kam shumë që i vëzonis në ka shku, bile pingoj tjertë. Se na zakonisht, ka tonë të na leqin gujna na muzikë gjatë pastrimit, po edhe kur ti pastrujmë gjenozet, i pastrujnë me muzikë. Edhe tash, mundësisht, është ma mirë me posë, e kanë bo një ofertë ta këngëtarët, vjenë kënë, s'ko nevoj me në shumë muzikës, vjenë kënë në live, në falti, se kë Labinok Tahiri e ka bo një ofertë, neve mashtë që vjenë edhe në Afrikanë edhe në i masa punin, me një qëmim 50 euro, mashtë në s'kushtëmi. Për nxerën dinorin, ne për sënë tia, ne për sënë e për nxerën dinorin. Kështu që ma mirë me post live konktorin me të kënu të dera. Të dera, mërënda. Po të më varë, tash... Të të kanë qemë himrana, po më shilja me qëllës. A ki silikon? Jo. Për shoqit s'ki edhe e di që nuk ka silikon. Falë së në kje kur gjënë, dërhyrje kirurgjike s'ki. E, që shpema këtë trapë? A mirë është mena i spartë?
Po, ushtroj, bëj fitness, palestër, po nuk është që rregullisht shkoj se nuk premton edhe koha për më shku se angazhime, gjona tjerat, po po, duhet, pa tjetër. A mune manë shpogën, a mune bën? A uff, qaf ta mërmenja ti? E bën? E bën, e bën. Edhe mës me bëhe ka na qelë na një VIP fitness, bashkë me Kaltrinën, mune shme lypa të VIP fitness, Kaltrina, Veseli, tash kemi pas këto mustafir, mësojna me bën shpogën, mësojna me bën salta. Pësojna me hek armen për i dorës, thikën, gjitha kemi ti mësua tu. Më se harra dhe uran. Edhe uran ti kemi bo, kjena është asko qef me bo uran. Kjo diko shko qef mësjel në kry, gjithë shka të mësojmë. Tra njerë profesionale e kini kalemin. Gjithan shumë. Në peko, femrat bukra. Shumë. Në gjilan, shumë. Unë e këmë thonë rasadin, ose në pe, ose në gjilan. Në shkejtë. Femrat. Të gjeko më mjel në bashi. Gjdo sabat kisha vadit. A kishe pranu? Pa tut kisha vadit, a kishe pranu me të këllonu, me lonë pasarës një femen të bukur, si kur ti. Me dekë që të ashtë ti, pa martu, pa thëmi, pa kur gjithë që ka me bo. Pa kisha pranu, pëse jo, pa qëfar sysh këti, kishë përdojrë tani. Jo, bre, se tani plokë, në mas 20 vjeta, ishtë asë po kishë përdojrë, në rini i kur, mo. Një ku? No. Nuk je konë kësajde. Je konë Tiranë, a gjithë e në idjallë të bukur, a lakmove në kulturën e Shqipërisë, a shka puna jute që u shduke për Kosovës? Eshtë ashtë më detyrove dhe më zëmë u bu pak më serioza, për shenë, ba djava, pa arda i momenti që më duna më full të aman ashtu si me setër, nuk e gjithëstan kështu që po. E di që shumë njën kërështar që me dit atë periudën teme që anë e kom jetu Kosovë-Tiranë ose Tiranë-Kosovë. Po që sante për thëmë për herën e parë. U konë në qovë se ti edhe nuk e di sa ke përjetu këto kur ki luft me vetë vetën. A ke pas nërë luft me vetë vetën? Bala rralë. E po, u konë e periud... Se kam do t'jem bëgjës fort e i tutën, në një mujnë. U shkona e periud që e kom pas luft me vetë vetën, me gjonat e mija, qoftë jetës private, qoftë karrieres, më përgjësi, që ku pëdu mu fokusu, ku pëdu mu ndalë, që pëdu mu bo. Tirana është koni vetëmi qytet që ju më dalë, edhe i këmë thonë vetit ku pëdënë, qka pëdënë, edhe dheri ku pëdënë me mëri. Ajo periud ka qenë që rezultati kësoj që unë jam tash, do më thonë periuda saj ku është rezultati kësoj që unë jam tash, më ka bo, Tirana më ka bo që më qenë e panvarnë, më mësu më qenë e panvarnë, mos me hek dorë asë një herë, prej asaj ose aty në andrave që unë e kom sinu, më ka bo ma të fuqish me shpirtnesht, fizikisht, gjithë qysh. Sko ka lartë, se më së pëthirë, më së më thirë, jaronat më më thirë në Tiranë, ta kësha hojdis pak vetin, ti marrë dhe dosë, për të mirë, sko ka shumë, shko në Tiranë, a kemë su gjuhën? Po, po, e di. Perfekt, se gjermonisht duke të fulli. Ta ndërpreva që a këtë të thonë dhe shka, apo e mbarove? Mbarove, o si përfundim që ajo periude Tiranës që unë imko në Tiranë, Kosovë, dhe më thonë është rezultat i kësaj që unë jam fokusu sëd edhe unë pasinoj sëd. Dhe më thonë atë jo më ka bo më të përqesh me qofë për shpirtnisht, fizikisht, në të në mënyrat. Ajo ku ajo periude? Kune e mërmenja, Tiranë asë është largë, sa kushtë të bileta? Së kushtë të shumë, këtë duan të shumë. Apo në spjegë tash, se tash kemi dësa pytje për ato shkollë, të cila do të lidzojmë bashkë me Kaltrinën, unë jam majdëp në lidzim, po mani mën kjo. Gjatë filatës, atë ka ndohë në e rast që sharak, që e manë menë për shumëll si misë? Që sharak, që sharak e ka pas, po ma shumë ishe kësha cik një prej rasteve kur mi kam vjetë bikinet. Ti këshin morë dy partë nashtë. Po vesh një anë në parë, dhe të mirajnë ku që sharaku i sikletë, në momenti ma i sikletë shumë një, që shme dojnë në skinë. Ko ka konë, po valoj, jo që ti kësha vjetë, po i kësha morë, i kësha vjerë në lusterë, 10 vjetë i kësha lonë që ato sërë, kësha vnejtë, të i këshirë, po që më është parë femënë, po s'ka posë faj, a i që ti ka vjetë brekë. Ajo, femënat, femënat, po, po. A po mërë një brekë me veti e zirë? Ekstra, po, po, gjithë mu një ma shumë, ekstra. Kune ka ndohë? Pa raste, po pra të ngujt për ngotije në shoqës ta me i patë morë, kur është palose, kur për shumë i gjepë për para, ta shumë i mëtër që a kështi këtë. Prek të patë pishë. Që është të ndohë? Jo pas një pas problem për brekë?
Po. Mos ka ndodhur rastisht. Kur del shpiktuit këshir mirë ai ki as i ki. Se si di. Ja? Se di ata. Po çto çikon këto. Mos i kontat, jo femrat, mashi shpesh dalin pa barikë. Ku jeron jam? Edhe çeropat i kontrollojnë se ç'është është. Na fokë ko. Po shkojmë pak me disa pyetje të autoshkollës. Ata që nuk i din, do të mësojnë pak prej neve, ata që nuk që i din, do ta provojnë a kanë harru, a se kanë harru. Na i lexojmë testin, edhe i lëm 5 sekunda hapësirë, për më mendu ata që mendojnë cila pyetje është e saktë. Mas 5 sekundave, e tregojnë përgjigjen. E pora kush është? Kalem. Aha. Mos e trishta. Lexoja ka dalë, me kujdes edhe javëm hapësirë. A i lejohet shoferit të mjetit të arrisë shpejtësin gjatë ngasjes, derisa të i kalohet nga mjeti tjetër. Kujtonu, 5 sekunda i keni afat. Cëla është e pora? Të sigurohet se mjeti që lëviz prapa ti nuk ka filluar të kalimi. E dyta, shoferi para ti i njëjti shiret në komunikacion nuk ka sinjalizu për të kalim. A unë që jo? Po. Sigurisht, dikush e din, dikush e din, tjetra. Cilat janë obligimet e shoferit para të kalimit? Para të kalimit. Kujtonë 5 sekunda keni afat, mendoni cilat janë. A i dini. Të sigurohet shoferi i mjetit i që li leviz prapa ti që nuk ka filluar të kalimit. Mas fari këshyrë, mës ka fillu në e kush, s'ka fillu grahi. Shoferi para ti i njëtit, njëtit shirit, në komunikacion nuk ka sinjalizuar për të kalim. Edhe ato du të me këshyrë, edhe të ketë hapsirë, se mund me qilë derën e tjetëri anina. A i lejohet shoferit të arres shpejtësinë, dërisa ka filluar të kalimi nga mjeti tjetër. Nga mjeti tjetër. A i lejohet, a nuk i lejohet? Nuk i lejohet. Nuk i lejohet. Cilat janë obligimet e shoferit para të kalimit? Cilat janë? Të vështruhet komunikacionin nga prapa? A unë qështu? Po. Letëzë e dytën? Të sigurohet, mos po vjen ndonjë mjet nga kaja e kundërt. Të mbaj distancën e sigurisë, anësore. Pra, trijat janë sakta. Trijat e sakta, po. Ku ndalohet të i kalimi? Kalimi, atje paska, po, ta shkallë trinja. Ku ndalohet të i kalimi, okej. Hajde, ku ndalohet të i kalimi, kush e din? Numërëni? E din t'ja? Ana? Aty ku ndalohet me regullat të komunikacionit. Në kryqëzime me rrëtullim, në kryqëzime me rëndësit e njëtë, përveç mjetëve motorike, pari mërkio, anësore. Bravo. A që shtu din t'ja? Që shtu një mëna ka pak. Tjetra pytje. Kalem, si është i regulluar anashkalimi? Cilat rreziqe mund të paraqiten gjatë anashkalimet? 1, 2, 3, 4, 5, a i dini. Mund të vi mjetin nga kaho i kundërt. 2. Hapja befasish me dyrve, anësore, parkuar kërët që janë, mos mbajtja e distancës anësore sigurisë. Bravo. Me pas kujdesë për ta qilin derin, kaltrin. Të me artu me gjithë derë. Po, këmë grithën me herë, njënët i këmë pas përshu qështu, i pështu i qika pa i azon vishtë të qika mbërë. Po, vëlla, ka pas ndohëllë. Tjetra, kaltrin. Si është i reguluar për balkalime? Ti kemi lezume. Shenjat e komunikacionet, me regullat e komunikacionet, me regullat e komunikacionet, se pas marveshjeve të shoferëve. Qysh është, cëla është e sakt? Trijat o kalem. Trijat, për në Kosovë është e regulluar për basë shoferëve. Po, nëse ka të një shumë gjikatë policia, regulla vetë. A, me regullore, me shenjat komunikacionet, edhe me regullat e komunikacionet. Kaltrim, lexoje tjetërën. Ku ndalohet ndalja e mjetit? Ku ndalohet? Se kini din? Ata që nashojnë. Bravo. Bravo, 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 bravo. Ta shtë të lezën kalimi. Në distancë më të vogët se 5 metra para vend kalimit të komësorve. Bravo. Sto e di, ma. Në kalim dhe në bikalim. Zbudzojnë. Në binarët mi tramvajt. Zen nuk dhe që e bukur. Tramvajës, o, ma se hanë. Me këto i grau kalimi, për para i dalë vetës, kjo me shkelë. Nuk kjo me shkelë, sigurisht, nuk kjo me shkelë. Mi të rënvoj më zgaboni, mi të rënë së zdë vetë, vëllaj. Hoke, mosh këtë honë femën, ti të bëk lëqatë. Treni e bëtë vetën. A, treni e bëtë vetën. Me mujtë, ma mirë me hypë treni, sa me të hypë treni. A ju lejohet leviza këmsorve në pra autostradë? A ju lejohet. Po, ty kalem të lejohet.
Jo, valla, për më i leju e kësaj, kësaj edhe kësaj, a mua dhe ty. O, me në zonë, lëmë të në bojnë. A kësojna, e kësojna si ta she, zhak, shkën, ma përpora vetë, delë së e shkejnë. Femra për i lejuhet, ma shkër runu, e aron jam edhe venet për parkin ku janë runu së në Hadreqi. Nuk lejuhet. Cilat veprime ju ndalohen në tunel? Ta shkër ka të zanë jaroni. Bravo. Sa gumbone, ndalja në tunel, me disë tunelit. Bravo, bravo, a e ndonët ja? Që e shqiptori. Ja që ka zanë jaroni, ta shkër ka zanë të shkako. A zë ki po patë ta? A e shqiptor? Ti, kja anol, këtë gjithë, po shqiptarët e shfridzojnë edhe nivojnë i vugën, kanë qenë e bona. Ne për ura, zakonisht, edhe ne për tunela kanë qenë kjo se dhe të ma dhe ne bojnë. Ura në shtimi e dini, ura. O kalem, ku t'i kopë zurë. Po pëse për unë në ura, vlo? Që aty ka qëllu? Ti, a ke nolë për... Jo, jo, pa nevoja, punë qemi. Me pështimi e ka nolë, se e ka pas në derë në dhamë kja. Në shtimi, ako një urë. Para luftë edhe mas luftë e mojmen, o valoj, s'ke po s'ka she asë që nefi ma zisa konë. Unë e devën e këmë ditë që ura në shtime është maru për nevuja personale, se ketë pazari që aty e kryke nevujen. E zonë, 3-4 vetë o bëjsh mi renë që aty, të bëjsh mi lahë, ma betë, në ruë shtime s'halo që ashtë nështë, do këtë e kanë pastru pak. Që tuk e, cëla pyti e jemë të shkaltërin tjetra? Gjatë levizis në tonel, a duhet i përdojnë dritat e gjata për ndryqimin e rrugës? Tuneli? Ka ndryqim të mirë, mas pari. Ti kemi lezë dytën. Mësë ti marë pyte se përmë vjerë një noti. Po? Po, dritat për shënimin automjetit, pozicionit. Po, dritat e shkurta. Dritat e shkurta në ndryqim të rrugës. Cëla është sakt? Të trijat. Të trijat bojnë atë kujto mirë. Dy, kalem, dy. Instruktor është, e hangër kësjo. Dritat e gota sërtë stafu të heqë. Me posë gotë dëshë, së korone, qërën. Vjenë qifti soj me Audi, po edhe mi më shukë soj s'ko gollë. Kaltërin e këmëse kje dhe i pytje. Jo, kalem, ta shëkua për pik të humorit, eftojmë në skenë plakën. A plaka, a... Hajde, Luke. Qëshje, aje mirë. Qëshje, Luke? Aje lodhë? A përshë e ku mund skenë e ketë bukurushe? Një mëllë. Pak zdojnë e matë masë, s'po njësh. A u lodhë? Jo, jo. Qish po kalon, a mu në erdhe? Po, mu në. A pet t'kena thirë këto, me nga ka dzu shtusa, se nga kënoj që t'u nga ka dzu barqolita. Ti shkon kjo bjëndinje e kishmi kallë shtusa. Kjo t'kallë fore. A po nga ka dzën Luke, sa peshën, sa kilogram peshën ti qështu me syza? 60 kilogram. 60 kilogram me syza? Po. E, pa syza? Ja, pa syzja Luke se she. Gjakovarë ti ke susë. Me shtusa ditë, sonë të kime ne ka dzu nomen dë shtusa veç për Gjaku. Për e notit kësojna. Ka dzëna shtusin ma të shkurë që e përdorin Gjakovartë. Shtusin ma i shkurë që e përdorin Gjakovartë aki. Ashtë aki. Jo, nuk kam. Aki? Po, kam. Për e notit e patë se gjithë në të skam. Kur dole me pikohë, on e pagu i ngroti. Për e ditë në përshukë ka pak. Edhe një tjetër për Gjakovartë. Djali i thët babës, bab, a guxoj me këqyrë televizorin? A i thët këqyre, djali jam këqyre, veç më se lezë. Aki, kamermonës kam shka të bëjnë. Aki edhe një për Gjaku, për i notit kamermonës. Gjakovari, për mës me hargju rrimën e zilës, e ka shkryu në letër, mës si mëshëni, se unë e dal jashtë zdo 5 minuta. E mirë ke. Edhe një për Gjaku. Gjakovari, kër e zëngru në vetë të e trastu me tjetrin, i thëtë, krejt halal t'i bajnë, po vetë në zemë, së në qekil shu, kur s'ta fali, kur halal. Ma thëmë, Gjaku, se veç më së në shënë zemë, sënë. Shta në vla, që kjo, Gjakovari, të një të kështë, Allah, i bëllë të mirë. A kivi që edhe një për Gjaku. Po, mërë, Gjakovari ka qef me këqyrë kasetën e dasmës prej fundit. Se dënë me këqyrë që shpja këthen këngëtari parët. Në fund të atër po, e pse Kosova Luke nuk pahin Evropë? Po pse hajna ti ka vendorë? Po vjen këta qeverisa, ta politikajtë. Ka pak, po. Që kësh po dhe me hi? Hajnë i vendorë. A kime nëjë thonë nëjë fjallë papullore të mirë që me nëjë lonë në veshë? Po, kam. Hajde.
Ne jetojmë në një vend ku agimi nuk vjen punë mëngjes. 1. 2. Iliri hynë e borg. 2. Iliri hynë e borg. Mirë, okej, njëjtë ku ka. 3. Bashkimi largohet nga grupi. 4. Besimi bëhet mashtros. 5. Afrimi qëndron larg. Bravo. Afrimi qëndron larg. 6. Bukuria është e shëmtuar. Edhe na e ditë se e hongle. 7. Ja po. Shpëtimi nuk shpëton dot. 8. Bardha nxihet në plazh. Mon? Mahmuti t'i bllokohet WC-ja. Bravo! 10. Shyreti t'i shëmtohet shyreti. 11. Fat bardhës nuk po i gjindet fati. 14. 14. Pajtimi bën sherr edhe në dinjo. Jam i vjej notëm, jam moshtusat. A ki moshtusa? Po, kam. Ndryqimet po i ikin dritat. Me këto fjallë e përshkruaj situatën e sotme në Kosovë. Bravo, qoftë. Një duar të rëkitje. A ki më nëjë thonë nëjë fjallë për fund? Zdëherë për fund këna thonë bën edhe hecë. Qka në kështë thonë për fund? Po, po ti thamë 5 lojet njerëzve. Hajde, për hajde. Prej fisnikut, kur ta nënçmësh. Prej të menshmit, kur ta lëndësh. Prej të poshtrit, kur ta ndërësh. Prej të marrit, kur të bën shaka me të. Edhe prej të prishurit, kur jetën me të. Murujt, për që ty në. Po, valla. Bravo, qoftë. Parim dire që ki jetë na. Doko apet jo vend tjetër shkruj shtu sa kalët. Kalët zë ku shofë musafir, tani ti i kalët zënë. Natën e mirë. Shukam këshirë shtranë plaka. Po në lakmonë se ka qef me konë kohën tonë, natën e mirë. Asat më së lopë, da. Ta shune bëj pytje kaltrina, përgjigjet. Apo? Po, kalam. Vesh ishala së manë ngullë që kërën ty parëzit në shtas ato. E, po tash. Si duhet të ngas shoferi makinen, shoferi mirë? Me teknikë të mirë të ngasjes, po? Kultur të duhur në komunikacion. A i lejohet transporti femijës më ullë kërri këtë parë? Jo, nuk lejohet, po shqiptarit për i dashni se epe dhe me i gratuive. Po, vëlloj, të na, është një 10 vjeqarë, ta banë rrët bagerin një thmitë na, i gratë traktore glavërën dhe ringun ta banë, edhe banë mi mësu ka pak, po me ullë për para nuk pas mi drejtë minë. Apo, 12 vjetë s'ke në drejtë se denuin policia. Kështu që kujdesë. Cilat janë? Je, cilat mjetë e i lejuhën? Televizit në autostrada. Të gjitha mjetët motorike, të cilat mund të zhvillojnë shpejtësinë më të madhës në 60 km në orë. Ndërsa mjetët për mbrojtje në rrugës mund të lëvizin në autostrad edhe me shpejtësinë në 60 km në orë. Mos harroni. Tash edhe një pyetje, vetëm të përgjigjesh më një herë të këshillim se kanë qef publiku apo dinas apo din atje. Femija në moshën 5 vjeqare, a lejohet me transmitu me vetur? Me transportu me vetur? A lejohet, as lejohet? Po, nëse vetura posedon ulse të veçantë për transportin e femijeve, se zakonisht të na gratë i marrin fëmijët në prenë edhe gjijë jepin gjatë transportit edhe lunë me të tukuluki janë, tukuluki janë. Ani dëse, i ti jo bënë shka do në këtë qefë. Kur dhe të përreshtën, polici vëtë zicin nga komunikacioni? Mëse përreshtë me njëherë, të këshyrëm sa kush e din, kush se din? Kur është i pitë, kur së është i pitë, kur? Përgjigjën në e përkaltrina. Kur në distancën me të vogël se 20 km nuk mund të ledzoj tabelat e regjistrimet dhe mos dalimi i ngjyrave nga distanca më së poku se 20 metra. 20 metra, kështë shë, i thuhet policit preshtën. Pytja tjetër, kur mund të përdorëm dritat e mjegëllës për ndryqim në rrugë? Kur? Kur? Une me po në famën të bukur ketja lezi, edhe batarin shkrepëzën me dritë këtu. Pisjofti se, unë do këtë loqës se shë, mirë, shka me botë? Në rrëmë, unë është me vërbu, mundet me të ranë kërtën, a? Femna? Po. O, me dita është në talezi, pitë në trafi lidi drita, të rak, e kolli fërë që e mund shë e kjerën pjatë. Ja, që e përgjigjen e saktë. Hadje përgjigjen e saktë.
Kur largësia pashmërisë rrugës nuk është më e gjatë se 50 metra. Nuk shë më gjatë? Po. I kol dritat, okay. Sa duhet të jetë gjatësia maksimale e kompësorëve në rrugë kur të ecni, keni kujdes të mia? Nuk mund të jetë më gjatë se 5 metra. 50 metra? 50 metra. Ungull, instruktor është? Instruktor është në profesion? Jo, në përdu me të mësu ty. Okej, okay, unë i di, unë kam lezimin për para, këtu këtë e lezej. Pyetja tjetër. Të ndërpresim për pak minuta dhe të shkojmë me një skeç humoristik. Ogja ka marrë me hyrë në provim për gjermanisht. Ogja që ke javën e kaluam, a? Po. Okej. Okay. Mora bo, a jeni qështë një shkajeni? Guten Tag. Ogja, ta shëmbromje. Guten Abend. Më falë, guten Abend. Hajta, që ka zënë, që ke mësu ti gjatë kësa jove? A ke mësu më folë në i sen? I libe di maj shac, i libe di maj dobist maj frau, i libe di maj në herce. Gip mi cfaj kis biti. O, që ti a je tranua shko puna jote, a je të di që ka e të thonë? Që mës fliqa në i sena? Nuk bani i forë të fjallë se nuk kohi e këtu i orë me mësu për test, jo as i fjallë. Se shka thash, unë dhe dreqen që atjem ka narë për Gjermanis dhe thmi djolit, E, të lukë një kjera, mi kam mësu që të fjallë, thasë që shkoj, thasë jam mësusës. O, që ti e ka tush, zemra jem, e shpirti jem, a bëni puthje? I, është ta që një hongë shumë falë, që ti bëne pas në ditë, se sëmë pethej fërë gungën me konservesht e marrë vesha, kjo drejtë gjermanishte zërë me fri gungën njëri. Jo, për të kesh pëthej shëbëll, a di në gjutë tjetër? I di, është atë gjungë tjera, i di, pa gjermanisht pa di bëll. Cilat e cilat? Pa di, sërbesht e bogaresht e magjopesht e frangjesht e të prifore, di ka pak, të bom njërë vesh. Bash, bash, po kam qef me të një të i full të në gjutë ka pak. E ma gjëpesht, a di me një? Di, sa vadan. Hajtë dhe rinë vetë. Një një vetë, dy vetë, qara vugë, qara vene, dalke, që dalke, qumë, qara valke, shri që në ka dalke. Hajtë në gjësë sërbesht. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hajtë fol pak polonisht. Ti jeshtë shmuja kubjeta, gjimkuje barza, kam shalenje, kam që barzo. Më interesuje që ti mishlish. A, po në kalzon ti, qka i thaj që të fjallë polonisht? Qëto që ti thash porzi gjemonisht, bre? A s'pjara na? Aq, pra prove për testit. A thua? Kështu që këto fjallë, shkëthuja asoj plokës tone, e jë mu, se këto kjarë me mësu test, e jo shpirë të zemër e puthje mu alife. Një po shëndes të hapa sigurët, një horizontale, vertikale, pjerët asi, asesi. I libe tish maj shacë, i libe tish maj në herce, i dubist maj në frau. Qys! Qys! U këthujme dhe pas blokut të partë e marketingut. A ju pëlqej humori? Po, shumë i mirë. E, po, farë mos të që ka ploki? Ploka, ploki. Ploki? Farë ploka ka të mija. Ko, i ka shtusat e furtë. Mësim, në autoshkollën tonë, pak disa pytje serioze për t'i bojna për komunikacion, se e kërkën natyra është e tilë. Po, dhe, është pjesa që hitë se dumë. Se dhe, se? Jo, hitë se më shoferë, në faktik i shoferë e mirë, po hitë se preferaj me vëzitë, i që shumë ma mirë me shoferë dhe me ne. Me shëpame, dhe, që shë, apo me shoferë, që atë, ishë pa imë politikë pa rogëmi. Kur dushë e bojmë kontratën, 5 vjeqare, 10 vjeqare, se me ka një vjetë dishka s'ma danë. Se tut në që më vjetë dika shpete, shatri kontratës, qëli është taj me loqja vdekes, nuk ma merë shpirtin. Dukë shë të thirë, jaran, po, na, drejt për drejt. Mare dast, drejt, jaran, gjirim jam. Qenë ka mirë, po ta baj me dorë, shimi herën tjetër. Kure këshyra autokalimin, dije që më këtë thirë, ha. Ku kem të vozitja. Ndesh i grohin, ndesh i këqyri të të gro, të i gro, ndesh i shdush. Që sa vjetë vozit? Që 4. Që 4 vjetë. Që 4 vjetë, a ki patent shofer? Po, e kam patent shoferin, ku më vozit edhe pa patent shofer, se dy që shpërtesha më shku atë, e minësu ato regullat, po hajtë sa shmën fund vendosa. E ke morë me pare, a pa pare? E ku morë që shbashku më dasht, me dije. Me dije, më s'ka mendja. Më që të të Ani da instruktar janë të shtremë që, valoj, për e bëjshë e men instruktori keqë, edhe 900 pytje mi mësu më mshelë, 3 mujë mi mësu së kejke. A me pos, një qësi mësu se, po të tërhek me shku në shkollë. A ke pos aksident gjatë
vozitjes në herë. Jo, dhe kërvishjet vogla, po aksident ashtu e jo. Ja. I ki airbagat e fort, nuk ka lënë. Se me hymë gëllë tamen, këtu, ka të kishtë gjithë. Cëla pytje ke? A vozit, që sa vozit, atë kanë falë policia në herë? Po, më kanë falë. Po. Kanë falë, a? Po. Bravo. Së të cekë ku edhe qysh, po. Mësë ka të zëtë cili polis, më kanë falë, kanë herë, po kanë herë, së më kanë falë. Që ditë pëlqen me vozit automatik, a kësi tjetër? Automatik, më në. Ma letë. Unë e lidhë i shpesh që të komë, se a ke po takë, që ka koma i thehë unë takë, e lidhë i për kërrike. Te e mësunër, se zakonisht dhe themë në isha që jesin gjamë krejtë, më shepe që jesin me fladit komën, ato një një avdhët me lidhë komën për kërrike. Jemi dhe minutat e funit të programit tonë, ju përshëndes gjithë shikusit, edhe shkoj me një pikë humoristike jo, po me një pikë muzikore. Humorës kemi më përsët. Ajë që në banë humor është në Gjermoni i qani, po vjenë kësme. Shkoj me një kongë. Par kongë e po në kënani? Mas pore, këna ma këto. Loko në qekë në mirë. Edhe tani për fond, për me më përmbyllë emisionin në kënanat kongën që lëndushti. Vishë një bugaresht, asë lakë e një. E da me muzikë, ma muzikë? Mësh me muzikë ma mirështë. Unë pëlqenë shumë qaja kongë. Kom jetu në bugari një këtë gjotë. Bugarë ma ola. Se, pa muzikë, pa muzikë, pa muzikë, hajte, okej? E tu ti brat milion, e tu ti sja u kanion, rejesh, rejesh, kuklite, rejesh, rejesh, bugite, e vala bre bat mi, e vala dhe ta shema, e vala bre bat mi, e vala, e vala dhe ta shena. Orë në kërë ma kek në matë mirë bënjo. Qa tuk në ma. E ishta matja, ta matja pula trevo, i nga ganja tu nga këtaro. E izmo romba ku fela na te pevo, e ishtu samba ku favo. E sa gëpa omo romu foli, ku si zolasi e si ti zohi. E sa gëpa omo romu foli, si zëllën si e si t'i zohi. Goja, si ushtin t'ila të zonit. Deshim javë bo nejat, atmosferë, javë kolket, kjo kënën, na bojmë humor, mos harroni na shkruani në Facebook të anën personal. Kutja me kongë të fare dush t'je përmbyllën me emisionin. Veç arkë të na. Mama.